Dhe këtu ka i problem shumë të madh. Sepse është marrë peng një pjesë e trurit të popullit shqiptar. Një pjesë e trurit popullit përmes pengmarrjes së një pjesë të njerëzve që janë, siç thot ajo shpreha, kanë kaluar një lavazh të thellë të trurit edhe nuk e shohin dhe ato që shohin. Janë më të verbër se të verbrit. Janë më të shurdhër se të shurdhit, se s'ka më të verbër dhe më të shurdhër se ai që i ka syt dhe s'do të shikoj, ai që i ka veshët dhe s'do të dëgjoj. Dhe pastaj thonë, po si ka mundësi? Po ky popull ka që smur, ky popull ka që shitur, ky popull ka që ordiner, ka që pa aspirata që pranon që të mund të javi mandatin e katërt një njeriu dhe një partije që kanë gjysmën e njerëzve në burg. Shiko çfarë shprehje. Ndërkohë që unë i bëra pyetjen sot pensionistëve që takohen në mëngjes, sa ata janë për mua, pensionistët janë analistët më të mirë politikë që ka Shqipëria. Unë po të organizoja debate, nuk do lija debat pa një analist pensionist. Janë shumë më lartë se ata që i thonë vetes analist. Ata që i thonë vetes analist, ata janë fundi. Janë fundi fare. Nuk kanë fare ata, as din, as iman në raport me të vërtetën. Fare. Dhe po ju thosha pensionistëve dhe po ju them dhe juve. More, ngrini dorën, kush e ka dëgjuar emrin Altin Dumani? Ngrini pak dorën. Ngrini dorën, kush e ka dëgjuar emrin Altin Dumani? Ore ngrini dorën, kush e ka dëgjuar Altin Dumani në emrin, më ç'është kjo? Të tërë e keni dëgjuar. Tani, Altin Dumani është një prokuror me integritet, nuk diskutohet, profesionist, nuk diskutohet, dhe kurajos nuk diskutohet. Patjetër, edhe meriton gjithë respektin, edhe solidaritetin për gjithë ato sulme që i bëjnë. Por, çështja është që Altin Dumani nuk erdhi nga hëna këto 3-4 vjet. Ishte këtu, ishte në Shqipëri, ishte në Tiranë, e nuk e di ku ka qenë tjetër, dhe prej vitesh punonte prokuror. Si ka mundësi që as unë, as ju nuk e dinim që ekzistonte një person me emrin Altin Dumani? Si ka mundësi që ky prokuror i ndershëm, kurajoz, profesionist, në gjitha ato vite në prokurori nuk ka thirrur një njeri të vetëm me pushtet, ti thot hajde këtu të marr pak në pyetje se më duket se ka ca gjëra që nuk shkojnë me ty? Si ka mundësi? Dhe si ka mundësi që sot ky e bën këtë gjë, dhe jo vetëm ky, po e gjithë struktura atje. Dhe çfarë ka bërë të dallim? Si ka ndodhur kjo? Sepse nuk ishte puna se nuk thriste njeri Altin Dumani, ose prokurorët e kësaj gjenerate. Puna ishte që nga viti 1912, kur është ngritur flamuri i pavarësisë nga perandoria dhe është krijuar shteti shqiptar, nuk kishte ndodhur ndonjëherë që një person i lidhur me pushtetin politik të shkonte të përgjigje përpara një prokurori ose gjykatit pavarur. Kishte ndodhur, po, ka ndodhur që të pushkatohen, të varen, të burgosen, të internohen, të sakatohen. Por ama qoftë përpara mbretërisë, qoftë gjatë mbretërisë, pastaj gjatë diktaturës, pastaj dhe pas diktaturës, kur për turpin ton si vend